një mace kurioze, e mençur, atletike, të jep dashuri kur të shikon në sy. Emri i saj është Spooky dhe ajo pëlqen të ngjitet në pemë. Në një pemë të tillë, ajo ka edhe shtëpinë e saj të krijuar posaçërisht për të. Maca ka përkushtim shumë të madhe, edhe na do më thanë si qef qena, e kena vendos me marrë një macë edhe për me në hek pak monotonin, normale e tashton edhe dashnin, edhe tashton përkushtimin, në basaj do më thanë edhe t'hu pako. Edhe në këtë mënyrë, na i kemi një macë shumë plasdrume, maca jonë do më thanë gjithë një, për arsye i kemi marrë edhe, për qëtë arsye i kemi marrë edhe këto krejt këtria, se e ka shumë qef për përkushtim, e ka shtratin e vetë, i ka krejt sënet e veta, sa të bon mjau, do më thona, të kryti rina. E Jona dhe Drini janë një qift i cili don kafshët dhe ata po kryojnë pem për mace apo cat trees. Ideja si fillim në karneve që ashtu të e adoptu macen, kërë e kena marrë macen, na do më thonë e kena lindë ideja që ka nevoj dikon mi grithë thajtë, ka nevoj dikon me flejt, ka nevoj dikon me eksploru edhe me pas qëtësin e vetë, edhe për qatë arsye dhe neve na ka lindë ideja për me jamaru macës tonë një ketëri. Butësia dhe kualiteti kësaj pemë shtëpi është i madh, e më i madh është edhe qefi i qiftit të merren me këtë punë. Puna materiali, dhe më thënë, është pak e vështirë, se është pundore, normale. Na vynë shumë përkushtim edhe detaje, t'i këshyrim pak, edhe kjo dhe më thënë, na vendosim maca për shumë shpinë, a du të më kom pak ma nëllë, a du të më kom pak ma poshtë, ku i përshtatet macës ma mira, ka qef me hypa nëllë, ta që shumë sua jo për shumë edhe në banes, të edhe në shpi që shërën moca. Kështu që neve që shumë ka lind ideja ka herë mi qitë ose po shpin, ose me ngrit pak ma lartë, ose me mos me bo shpi heq, me bo bish për shumë me gypa, ku ja mundet me hyp në ta, për shumë me pas një pjesë pak ma të lartë, ku mundet e me pushu. Në hubë ko gjakoa, edhe është, nuk është qaqë fështirë, po ne dytë kemi qef me u mirë me si pundore, me u mirë me dru, me u mirë me po punën e dorës, do më thanë, edhe për këtë arsye na merë kohë, mundesh me thonë prapërsisht dhe ditë, nëse përkushtojmë, se puna edhe që kena si hobi, na merë gogja një kohë. Punimet e tyre i promovojnë në rrjetet sociale, aty ku edhe marrin ide të personalizuara nga shumë njerëz. Si fillim, ja kemi nis produktin e parë që i kemi marru, ka qenë katria me spukit ton, macës ton, cilin e kemi postu në Facebook. Pas interesimit, kemi vazhdu me marru edhe katria tjera, cilat e kemi postu pashtu në Facebook, mirë po me kalimin e kohës, me interesimin e klientave, atëherë kemi kalu edhe kemi synu që biznisin me fokusu në Instagram. Aty sepse mundësit jenë ma të mdhaja, përdoret ma shumë se Facebooku, dhe po ashtu ka pas një rritje shumë atë madhe prej që kohës kërë kemi kalu në Instagram. Dhe më thonë ne përdorim ads, reklama, sponsor, dhe më thonë për mi bo produktet tona, komunikimi me njerës është ma i madhë, interesimi është ma i madhë në Instagram, pa të arsye kemi vendosë më vazhdu në Instagram me biznisin tonë.